Lufta kundër terrorizmit dhe krimit organizuar ka qenë në qendër të bisedës në takimin me drejtorin e përgjithshëm të policisë shqiptare Haki Çako, me zyrtarë të sigurisë të Turqisë. Kreu i policisë shqiptare priti në takim delegacionin e lartë të policisë turke, të kryesuar nga Selami Altinok, guvernator dhe drejtori i përgjithshëm i sigurisë së Republikës së Turqisë. Çako dhe Altinok kanë vlerësuar bashkëpunimin për parandalimin dhe goditjen e terrorizmit, krimit organizuar dhe trafiqeve të palishme. Jo zyrtarisht mësohet se pjesë e diskutimeve ka qenë dhe një listë që pala turke ka shpëndarë në Shqipëri dhe shtetet të tjera me personat akuzuar për lidhje me grushtin e shtetit në Turqi. Dy drejtuesit kanë nënvizuar gatishmërinë që ashtu si me vendet të tjera të Ballkanit, të thellojnë dhe motej luftën kundër elementëve radikal. Ata theksuan vendosmërinë për të kontribuar maksimalisht në parandalimin e çdo lloji iniciative dhe për të vënë përpara përgjegjësisë ligjore çdo kënd që shkel dhe cënon suverenitetin ose sigurinë e kombeve.